Unë në fillim, kur e kom marrë, kom thonë, po tani ai, Ja paske. Ja, tani ç'a thaj? Ai tani, oh, fara. E, kom pas qef mi pas kere do sene man, do të mi pas gjithë qysh. Po kon drita mi pas full, Matrixa, që Matrixa full, po kon eksterieri S-line, interieri S-line. Tani ti gjithë dush me bo pa kompromise, nëse se blejnë tri. Ja e blejnë tri, shkon aty kejt kryqat javë qet në list, ja e merr të përdort me kompromise. Tani, unë që do e pa ta po, pa tra 2-3 janë në sy. Po si ja kum po këtë këtu me krom, po thonë s'pe këshyri, s'po du mu marrë me një diçka që hanez me ja bua, se kum pas që mu kon i krym, që kur ta marr veç me vozit o kry. Po tani çaq i mirë ke kjerë që thash, o more këto, kjo është seni më i liri që muj mja ndryshu. Njeri, po. Edhe kur sa më ndryshu me, që një vjet, se janë nisë më më mësu në syt edhe mu dok të i këshyre edhe tjerë që po kanë që pi kanë këtë aplikacionet e zeza. Këtë rregull, sidomos kur po keri bar. Këtë rregull po dyqysh shumë monoton man. Pi ja hup forma dyqysh zin, të bardh, një farë kontrasti që pi ja hup këtë ato. Tash ti mu që kjo është shumë të më pëlqy. Që kjo se pe jep këtë një farë kufizimi edhe pe kallzon edhe një herë, pe kallzon Aktivitetin. çfarë gërbe ka. Se që gërbe, kjo, po. që kjo është man shumë e bon estetike, që në fillim ndoshta nuk e vrejnë. A mujta? Ja, fort e kape, fort e kape. A din Ma, që, se edhe kjo, që, çdo sen edhe mos janë. më pëlqy karavani tash ja she ja e shove njerëzve. Faleminderit. Po. Faleminderit.